Islamai studimet i kreu në Akademinë e Arteve Figurative të Kosovës, Agim Qavdarbasha. A ishte profesor në Akademinë e Arteve në Universitetin e Prishtinës, ndërsa skulpturat i ka gdhendur në dru dhe granit, të cilat kanë vlerat të forta simbolike dhe pasqyrojnë artin tradicional autokton. Varimi të ndjerit bëhet të nesër në orën 14 në fshatin Murg të Skënderajt.